Në vizitën e fundit që bëri në Kosovë, nuk është se kaloi fort mirë. Madje, pas refuzimit të qeverisë së Kosovës për heqjen e taksës ndaj mallrave serbe e boshnjake, u tha se komisioneri për zgjerim i Bashkimit Evropian Johannes Hahn zorë se do të vi prap në Prishtinë. Por pa kaluar as 2 muaj, Austriaku ateroi në Kosovë. Arsye e ardhjes së tij, sipas njozve të zhvillimeve në vend, është e njëjtë me herën e kaluar. Tani më bëj për konsideran këtë hap të qeverisë Republikës Kosovës si një pengesë serioze për zhvillimin e dialogut me Serbinë. Edhe pse mes ditën e sajentes, kryeministri Ramush Haradinaj tha se mirë pret çdo sugjerim të Hanit, sipas Artan Muratit nga KDI, kjo nuk do të thotë ndryshim të qëndrimit të kryeqeveritarit për taksën. Por mund të ndikoj sa do pak në qëndrimin e qeverisë Republikës Kosovës, se qeveri nuk e përbën vetëm AK-ja. Por, mos përfilja kërkesës së Hanit, si pas Tauland Kryeziut nga Instituti EPIC, mund të dërgoj vendin në votime të parakoshme. Skenari parë është që taksa të largohet, si që është kërkesa SBA-s, dhe të ridinamizohet procesi i dialogut, dhe dyta, në qofë se taksa mbetet, dialog nuk do të ketë, atëherë do ketë presion për zgjedhje. Derisa, ofrimin e liberalizimit për kosovarët nga anë e komisionerit për zgjerim nuk e sheh si mundësi që taksa të hiqet. Procesi vizave është procesi ndarë. Kërkesa që masa ndaj mallrave serbe e boshnjake të hiqen, ditë më parë ka ardhur edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por Haradinaj nuk është mbrapsur.